mars të 20 vitit 2022 gjersot. Man peng nuk lejon kancelarin të regjistroj në regjistër vendimin. Nuk ka akt më të shëmtuar. Është një lloj sikur ky akt të kryhej në një ministri dhe shefi ekzekutivit të urdhëron të ministrin që të mos e regjistronin. Ka ndodhur kjo, zotë Berisha? Me rastin, mos gabojem, të anëtarës gjykatës kushtetuese që nuk u publikua vendimi në fletorën zyrtare. To ndodhin, po problemet doan janë gjëra antikushtetuese, antiligjore. Pra ky, vetë me kancelarin që nuk e lejon zbatoj atë rregull universal për vendet e lira, ky man peng, çfarë man peng ky? Ky man peng forcën kryesore, man peng vendim në gjykatë për të regjistruar forcën kryesore politike të vendit opozitare. Këtë dhe, peng mund të mbaj deri në 14 prit, maj, jo, mund të mbaj deri në prilin, apo deri në mars. Dakor, prit, një minut. Ndoshta edhe deri në 2025. Çfarë bën tani? Jo, çfarë ka bërë me tutje? Çfarë ka bërë me tutje Edi Rama? Çfarë ka bërë me tutje Edi Rama? Në tutje Edi Rama ka urdhëruar shpalljen pal të një tjetri që sishte kur pal në proces. Dhe kjo është një akt të mërësisht i rënd, i pa imaginushëm, që nuk mund të ndodhë, sepse çdo ndërgjyqësi ka palët, dhe për këtë vendim, përveç nesh që ishim pal, njëri mbi tokë nuk mund të bëhet pal. Po, se cili nga ju të tre që jeni këtu, ka të drejtë, në qofë se disponon dokumenta dhe dhëna, të shkoj dhe të hapë në gjykat një proces tjetër, që kjo pal ka mashtrua këtu, dhe këto janë të pavërteta. Pa të hapë një proces, po jo të bashkëngjitet pal pa qenë pal, se kjo rëzon çdo vendim gjyqësor. Zotë Berisha, në qofë se gjykata dhe institucionet do t'ja lënë, e themi Shqip, do t'ja lënë vullën grupit zotit Alibea, ju do të kandidoni me vullën, po themi, me silën... Absolutisht.